WIC është një program që u jep familjeve ushqim ushqyes dhe mjetet që u nevojiten për t'u rritur të shëndetshëm. WIC mbështet gratë, foshnjat dhe fëmijët. Por edhe nëse nuk bëni pjesë në një nga këto tri kategori, familja juaj mund prapëseprapë të kualifikohet. Nëse jeni shtatzënë, sapo keni lindur ose po kujdeseni për një fëmijë nën 5 vjeç, Vermont WIC mund të jetë i dobishëm. Të gjitha familjet janë të mirëpritura. Thjesht duhet të jetoni në Vermont dhe të përmbushni udhëzimet e të ardhurave. WIC ju ndihmon të merrni ushqim të shëndetshëm që familja juaj mund ta përdorë. Do të mësoni gjithashtu për të ushqyerit. Merrni këshilla për t'ju ndihmuar me prindërimin dhe ushqyerjen e foshnjës suaj, dhe gjeni mbështetje për rritjen e fëmijëve më të shëndetshëm. WIC mund t'ju ndihmojë të merrni edhe gjëra të tjera, si sediljet e fëmijëve, kuponët për të blerë fruta të freskëta dhe perime në tregjet e fermerëve, ose hyrje falas në parqet dhe muzetë shtetërorë. WIC nuk është i njëjtë me programet e tjera për të cilat mund të keni dëgjuar. Nuk është Medicaid. Nuk është Three Squares. Ju mund ta përdorni WIC me këto programe të tjera. Dhe nëse tashmë merrni pjesë në njërën prej tyre, ju kualifikoheni edhe për WIC. WIC është vetëm një mënyrë më shumë për t'u kujdesur për veten dhe fëmijët në jetën tuaj. Është e lehtë të regjistrohesh në WIC, mund të aplikoni në internet, me mesazh ose telefonatë ose i kërkoni mjekut tuaj t'ju ndihmojë. WIC ka vendndodhje në të gjithë Vermontin, duke përfshirë 12 zyrat tona shëndetësore dhe më shumë se 30 vende klinikash lokale, kështu që jeni gjithmonë afër. Në secilin prej këtyre vendeve, apo edhe me telefon, stafi ynë miqësor është aty për t'ju mbështetur nëse keni nevojë për ndihmë me ushqyerjen e foshnjës, blerjen e ushqimeve, ose thjesht nëse keni pyetje. Dhe WIC ofron interpretues dhe burime të përkthyera nëse keni nevojë për to. Fillimi me WIC është i shpejtë. Pasi të aplikoni dhe të kryeni takimin tuaj të parë, mund të filloni të merrni ushqim të shëndetshëm dhe mbështetje menjëherë. Aplikoni sot.